Ne besojmë që nuk duhet të vazhdojmë me gabimet. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj në intervistën 5 pyetje nga Babaramo në Report TV ka folur për projektet e tij në drejtimin e bashkisë më të madhe në vend. Veliaj u shpreh qartë se nuk do të lejohet ndërtimi i godinave 17 katëshe tek diga e liqenit artificial, një leje kjo e dhënë nga Lulzim Basha, ndërsa procesi po ndiqet në rrugë gjyqësore. Kreu i Bashkisë së Tiranës siguroi se nuk do të ketë një ndërtim të tillë tek diga e liqenit. A do ketë poshtë digës së liqenit kulla 25 katëshe? Jo, nuk do ketë. Në planin e ri që ne po bëjmë nuk parashikohen. Në planin e Lulzim Bashës dhe Partisë Demokratike patjetër që parashikohen. Jam duke luftuar në gjykatë, siç kam premtuar, dhe synoj që ta fitoj atë betejë për pallatin 17 katëshe Lulzim Basha ja la Tiranës mund dikt liqenit dhe sigurisht që logjika që pason është që as nuk do të ketë tjera tek diga e liqenit. Për çështjen e shumë debatuar të ndërtimit të pallatit 13 katësh tek Fakulteti i Ekonomisë, kryetari i Bashkisë Erion Veliaj dha këtë shpjegim për lejen e dhënë për këtë ndërtesë. Unë nuk kam dhënë asnjë leje. Kjo është kollaj e verifikueshme. Kush e ka firmosur atë leje? Domthonjë që është firmosur nga paraardhësit e mi në bashki dhe është çuar për konfirmim në KKT. Ka ndodhur konfirmimi në KKT dhe në KKT-n e drejtuar nga kryeministri Rama. Në KKT-n e qeverisë shqiptare, ku kryeministri është një nga antarët e KKT-s. Ka kaluar filtrin e KKT-s, thash politika është një punë e reales dhe gjërave ligjore. I pyetur në lidhje me proceset e brendshme në Partinë Socialiste dhe për garën për postet drejtuese në partinë më të madhe në pushtet, Velia i shprehet se nuk ka asnjë ambicie për sekretar të përgjithshëm apo ndonjë post tjetër drejtues. Nga ana tjetër, Erion Veliaj thotë se jashtë orarit zyrtar të punës në Bashkinë e Tiranës, gjatë kësaj jave do të angazhohet në strukturat e PS-s për të ftuar të gjithë socialistët të marrin pjesë në referendumin e 9 prillit. Do shohë se si mund t'jem i dobishëm në Partinë Socialiste, po për poste drejtuese që ju folët nuk kam menduar. Kisha fjallën për sekretar përgjithshëm? Nuk kam asnjë ambicie dhe kryetari asamblesë. Nuk kam asnjë ambicie dhe nuk kam asnjë plan. Kënaqësi, faleminderit juve.